Voll, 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 shit. Du bist ein Mann. Gun, gun, shit. Re, bitte, shit. Du bist ein Mann. Zack, zack, shit. Zack, Mimbrëma shqiptar, mimbrëma shqiptar Zvicrës, Europës, diasporës, gjithë botës, kudo që ndodheni. Mimbrëma publiki i dashur, ja publiku simpatik i showt Fol Shqip sonte, mirë se keni ardhur në shtëpinë më të bukur të diasporës. Kjo është pra shtëpia më e bukur, show Fol, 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 Fol Shqip. Shqiptarët jemi populli më i mirë në botë dhe meritojmë të gili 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 gili. Hey. Po nera dancing kesh. Çka po ndodh mova? Deri në mëngjesin i metën, deri në 6 ora, prej se ja kem nis pa ndal muzika tallava tallava. Shpirti më don. Çfarë gjetëm me këtë tallava gjithnatë? Pas ka më bën, ç'është të vdoj? Unë nejta në shpi sonte për shkaj në bazar, po dish kur di çka më bën. Fal. 20 vjet tuk nuk bashk. A din që jemi live apo? Edhe një këngë se kemi bën aty, kurrë se kemi bën një këngë bashkë, do bëjmë një këngë aty. Pse ju? Ti ja vlen. Edhe diçka po bujm, një folklor po bujm bashk. Po thua? Po, valla. Ti e rrit në folklor? Po, çashtë. Edhe unë në folklor. Mas mirë ti po knoj folklor. Hajt mirë. Ta tjetë të knoj tallava. Po, e tash gjithkusht për tallava. A din cilën këngë? Cilën? Ja shpikën e adëm. Po. Cilën? Hej, tre prizre një mori shkodel. O hajde të rrim se të kam mote. Mere dursin dhe tiranen. O se na kështu e gëzojna nanen. Unë fras pejen dhe gjako. O dreni clape dhe rugov. Vjen dhe qani e mitrovica. O ka qani kue kamenica. Vjen gjiloni, vjen prishtina. O ferizaj dhe Klina. Ej, shumë, fol shqip, uam sonet e parina. Qa? Qa? Jemi live. Sa si jem prova? Qa prova? A nuk fejat jem prova një herë në një ditë për para? Sot jena live, nuk jarë në prova dje. Edhe publiku live, kërka? Edhe publiku e të bërë. Të nga tjeta tonëve. Të nga tjeta. Falim derit për pjesëmarin dhe që gjetet ko për të arru në show në Fol Shqip. Gazmend Rama, Lule Bajra, mirë se erdhën dhe show në Fol Shqip. Kam të nërësi që jeni të sonde. Mirë se gjitha, unë në mërën temë të tonëve. Pa mërësi se erdhët pak pa ashtu, dhe më thonë, më ndu që jemi në prova, por... Pa, mën... Po, mirë me përvojën që kemi mirë, prapë s'bom në e gabim. Jo, mirë ishte, mirë ishte, absolutisht mirë shumë. Lula, ka mundësi më mullën pak më afer? Ati ja. A, ashtu, se e kam qef këshunë. A e më rrë nga të veti ta? Gaz rrë atë të disem... Bo, vëlla, se në mu që i zër vjetë, e mirë atë. Së shpirë të më ka përru. Ka dhe më kanë tja, se ashtë i zër vjetë më shpërmënanë. A kene e për këta? Po, ja, jo, që 20 vjetë është e vërtet që kënojmë bashkë, gjithë kënojmë. A është e vërtet që kënojmë bashkë, apo ja ke pru shpirtin, si shta? Edhe ja kom pru shpirtin se thirri edhe në telefon Gaza, për kanë qëtu, më filon diskoteke në Gaza, për shkanë filon vemi. A që në sigurita sa me kënu? Jo. Ka plët organizator edhe për nërë diskoteka që nuk mund në ashtë atë direkt me ranë kontakt, edhe e din se kem punu shumë bashkë. Edhe orientuar në përmes meje, kërkojnë numër nëse më thojnë apo i thu. Për Gazin? Po. Gaza shkon ti? Po, për fjallë të sojnë asdo kund. Gjithmonë? Po, gjithmonë. Pse thua ka pru shpirtin pra? Pa i qashtu e, kam mirë me tonë, qashtu e. A, pra, do më thonë... Pa të klive kjeme. Në dashuin e te, për ti mund të shpresh në një... Lule! Shumë nëzet, bre. Êshtë pak nëzet, po. Lule. Na. Je lule, dhuron lule, mbjell lule, apo dën lule? Unë jem lule, nuk e kam fort në qef me më dhuru lule, sikur këtë femnat. Ja femnat e kanë këta si dëpsi, po unë jo, se si kam vetë jam një lule, po. Edhe nuk më shkon me mbjell lulet, nuk përparojnë, asë njëherë. Nuk hecim. Me gjitha dhe më përqen am njëherë, se kënohet për lule, më flitët për lule, më shkruhet për lule. Absolutisht, okej. Okay. A je lule me gjemba, apo lule lule? Ja, vish lule lule, ja, pa gjemba. A keni gjukur? Në herë gjemba dalin, kur kalen... Toleransa. A e keni gju në herë kongën ah lule lule pëse më ngule? Po. A,
Këtë ata që dun me him bisit me mu në Facebook, përdorin këtë, ah, lule, lule, pika, pika. Ta që i kam dëshirë lule me dit, a je lule nga brenda apo lule nga jashtë? Për vetë me folë, nëse e thamë... Nga jashtë është zëri jotë, nga brenda shpirti jotë. Edhe nga jashtë, ja përgjigjen që nga brenda jem lule, ngellesh. Njëjtë. Nga brenda dhe nga jashtë? Edhe nga brenda dhe nga jashtë. Okej, okay, super. Kur ke marrë lule për herë të dytë lule? Për herë të dytë lule. Se për herë pare kam një gjuhë dikun. Si e kem të gjuhë për herë të pare? A, okej. Kur ke marrë lule për herë të dytë? Lule jem vetë, hera parë. Apo kështu e mendove? Apo e mendove tjetërën? Për herë të fundit e di kur kam marrë lule jarën. Kur ke marrë për herë të fundit? Për herë të fundit kam marrë para dy javën në diskotekën Kuknaj. Ashtu, e? Po, për herë dytë nuk e din, nuk e manen. Jo, kjo është herë a fundit, asë dytë, asë para. Po, për dytën të pyta unë. E, më këtë bloku pak. A ke dëshirë të cilësoj njerëzit si një këngëtare e bukur dhe e mirë, apo si një lule? Të dyat. Si një lule. Që jam brenda një lule, që shkëlqej, që unë mendoj ashtu dhe rreti dhe shoqëria dhe familjarët që kalojnë kohë me mua dhe më kuptohet shoqëria që më njeh, e din se jam më të vërtet një lule për brenda. Një njeri i qetë, i butë, i dashur. Po, sigurisht që kam qef të më pranojnë si këngëtare mirë. Lule, që është tallavaja për ty? Tallavaja. Dhe me thonë drejtë. Me ta thonë drejtë e duhun. A do më përgjigje gjatë, serioze, apo me batuta, si thëni ju? Unë e du një përgjigje me e kuptu pak a shumë edhe përgjigjen e drejtë dhe të sakt, edhe batuta në futja kur dushti. Shumë nëzet e kam mësë pari. Pak ke nëzet, po s'kam qatë bëjë për besë zotit, lule kështë për të fruji. Bo, ja, vazhdo. Ja, vazhdoj, po ngelli pa përgjigje pas të jonë. Gaz, fruji një ndonë. Një ndonë. Qashtë të falim dirit. Shumë njerëz flasin për tallavan, edhe më bën shumë nervoz kur mbojnë nervoz kur diskutojnë çka shumë për tallavan, sepse shumë pak e kuptojnë prej ga edhe ku fillon tallavaja. Unë mendoj se tallavan e kemi shëndruar në një me ngjyrë tjetër, kuptohet prezentimit kur kënojmë, edhe na këndojmë tallava vetëm pse e duan e kërkojnë njerëzit. Se tallavan nuk ka ndonjë melodi veçantë. Është një ritëm, si kur ritmi depit bësh në një mënyrë tjetër. Okej. Okay. Është atmosferike, muzika dhe dunja është dhe e kërkojnë vesh sa për të valzu. Unë mendoj, se nuk ka ndo një tekst special të këndan atë personin aty për aty. Nuk ka ndo një fime lëbite speciale, nuk është ndo një tekst me logik shumë të madhe. Jo, vetëm ja futë si bimë. Ja futë qashtë. Amo... Shqipëtje, unë kur flasë me duhur, bëj ki kujte se... Jo, absolutisht, u largohem, ja kam... Se kam ushtru, ha, këto sportet luftare, okej, kam që... Ja, unë zdi, si jam zdi për luftën, lule. A zdi? Ja. Ama, sport për në... Si do mos me lule nuk luftoj unë. E ta më puna. Lule, një pytje që besoj që gjithmonë ta kanë bonë në gjdo emision që ke shkuar, besoj, edhe po e bëj edhe unë i shkreti, sigurat do tjertë. Kur ke dalë për herë të parë në sken? A për herë të parë kam dalur në sken. Po? Kur isha në shkollën fillore, unë klejpa të lullja prapë, të vetja. Okay. Si isha vetja prapë. Okay. Në shkollën fillore, për një ditë shkollës ka qenë e di, zakonisht kam kënu në shkollën, klasë me mësusën. Unë e para, klasa për mëra pa meja, një zonë, një zata, që për ta ditë se kam talent. Mandej kam këndu për ditë shkollës, kur festa ishim këtyne herë. Këtyne herë? Këtyne herë. Okay. Kam kënu një këngë, e di e kujtaja të emocion se më nashnali zoni prej të stresit, prej nervozës. Primarja për ditë më shnali. Natë koha po tash? Natë koha, okay. Aha, thash, më stashi. Ajo ka qenë hera parë, më ndaj kam këndu në një shëshri kulturartistike këtu atje në vendin ku vijonë, se unë jam nga i Stogu, nuk e di se njef qytetet e Kosovës. E kam një gjuhë i Stogun. Është një vend i mirë shumë. Se kam vizituar, do ta vizitoj, por... Shumë i bukur, vend i vogël, vend i qetë, i ka këtë njerëz çfarë lule si on. Këtë lule janë atje. Mu desh ka me shku me prashit. Pa tje. Cila është makina juaj e preferuar, lule? Unë kam një Citroen, dë vogël, në kërën punë. A kam urrit? Kam urrit. Edhe me thonë drejten, është nuk i njo krejt markat e makinave, këto që ka janë special. Mas me rejt, i kësë gjashë më pëlqenë pak. Filo në zjeri nga pasha bashkë. Nga se ka frikë lulja? Nga se kam frikë.
këshim bo një bisedë para programit, ma mi shkon se unë e më i mu përgjegjë nga se kam prik. Po s'du dalë, jo serioze, apo është ma mirë serioze? Nga se ka frik lulja? Nga s'kush s'kam frik, frik kam vetëm Zotin. Vetëm Zotin, atëherë, super. Kush i halulet? Më kallë që kë, nga dhe. Kush i halulet? A, mos dhe është me të pyte edhe herët, kur ki dalë për herët parë në skenë? Kush i halulet? Kush i halulet? Kush i hanë u lullet, Altin? Pyta unë ty. Mun se më hanë kush. Jo, e lullet, ose kam për ty. Se kam për ty lullet, flasim për lullet. E di që se ki. Kush i hanë lullet? Si hanë kërkush. Si hanë kërkush. Lullet janë për të hangër. Janë për të këput, për t'i majtë në shpe, për t'i aparom të mje, për t'i ujit, për t'a zbukuru, për t'a dekoru dhomen. Kujt ja rëfen lullja sekretet e veta? Kam shumë sekrete, po. Atëherë mos na e trego. Cili është... Po pra, në më të më të du. Qëta i miri? E, qatë një herë? Altin? Mos na e trego. Jo, më shenë, se pas ke shumë lullë, nësë du të mi na e trego. Po, kush, ku ka femën që s'ka sekrete? Na zëgjumi, këtu t'u një gju sekretet, pas. Ku ka femën që s'ka sekrete? Ku ka njëri? Me qëpar kongë të na vishë sonë të lullja, thëm? Një kongë pakat mësërike. Krejt gati. Krejt gati. Pa, bërë i gati. Titu i gati. Krejt gati, lutem, krejt gati. Krejt gati, i bana, veç me umër tu. Shpat fati, pata gjanam, e ti mje largu. Lule, falemderit shumë për këtë këngë dhe për këtë atmosferë që na krijove. A ka mundësi t'i ndrojmë pak vendet se ka ardhë momenti i gazit? Po, veç unë du me dalë aty se besoj që është më nxehtë aty se sa. Duhet më nxehtë. Taksirat e ke, ke më ftoftë unë. Altin veç pak. Dil pak që ne njën tonë. Lule, oh, më falë, gazit. Falë, të ngadrova. Ngadrova. Gazmen Drama, mirë se erdhe në Show Fallship. Mirë se gjeta. Si ka mundësi që s'kam parë asë njerë sinqerisht, në asë një show, emision, asë një aktivitet televiziv, si ma spjegon këte, a nuk të kanë thirur, apo nuk ke shkuar? Nuk jam shkuar vetë. Nuk je shkuar vetë? Jo. Arsyeja pse ke ardhur te unë prapë, asim ke ardhur direkt me të parën. Më ka thirë lullja. Ka thirë lullja. So. Për mu zeshe marë. Tani po kuptoj edhe atë që ke thonë, që thej çfarë ma ka prur shpirtin. Po, besoj se kjo është arsyeja që ta ka prur shpirtin. Gaz, fansat duan madje adhurojnë, domethënë muzikën që bën ti. Çfarë duan realisht tek muzika Gazmen Dramës? Po tonë presin si zakonisht. Presin për albumin këngët e mia. Okej. Okay. Presin tallavan patjetër. Mm-hmm. Po mos tani unë është edhe folklorin. Çfarë mendon se kanë të përbashkët muzika dhe femrat gazë. E kuptej, e kuptej Lulja. Ska të bëjnë me. Pa muzikë s'munët edhe? Jo. Edhe pika pika. Nisaj është. Si, pa muzikë zbanë, pa femra zbanë. Gazë, gazi, gazetat, gazetarë, thashe theme të thonë që ti urren gazetat dhe portalet, a është e vërtet? Jo. Nuk është e vërtetë. Jo. Gaz. Ai jep gaz në ardhje apo në ikje gaz? Në ardhje. Në ardhje. Po. Për çfarë? Nuk ikë kur. Me ikë nuk ikë kur. Ja, si ikë. Gaz, a je dakord me çmimin e gazit? Shumë. Si shumë? Sa është çmimi i gazit pra me çan si je dakord? 3500. 3500 në Kosovë apo këtu? Ku të shkoj? Ku do të shkon? Po. Nëse si marr vet krejt ato. Gaz, makina jote punon me benzinë apo me gaz? Me gaz. Me gaz? Po. Gaz, ujë në pi me gaz a pa gaz? Me gaz e pa gaz. Me gaz e pa gaz? Me gaz e pa gaz. Gazrama, dy fjallë për Liramën. Aha, kushëri e kom. Kushëri e kjo? Po. Ej. Gazrama, po ti shë Dirama, qëfar do të ndryshoje në shqiptarë dhe në trojë shqiptarë? Krejt liri ju kësha dhonën, më pënos njerëzit, me bo të qka dojnë. Gaz Rama, po tishe Edi Rama, do i mbaje flok kështu si që kja për nën tjetër. Ja, krejt, qeli kësha hej, qeli kësha bo. Qel fare. Po, a është Edi Rama qel në duket. Gaz Rama,
Po ti shë e Tirama, çfarë mendimi ke për Gazmend Ramën? Na li kam njës, ka zhërë? Prete dhe pak, prete unë ati. Gazrama, po ti shë e Tirama, a du merje me muzikë, apo me çfarë du merje? E, tash po të tregoj. Me gazetari. Jo, doktor kësha pas jetë më bu. Doktor, po t'ishe Edi Rama, ta dish? Po. Jo politikanë? Ja. Kuptoj e pytjen. Doktor, ma mirë. Gaz Rama, po t'ishe unë, Edi Rama, qëfar do ndryshojë në muzikën shqiptare? Do t'këndoja folklor. Folklor? Krejt kohën, po. Krejt do t'kjeti kështë po më kënu folklor? Krejt. Krejt se jam... Si e demë? Bon mire ka. Po që amurë është kjo hip-hop e rëmbije. E kanë përzi shumë për zotën. E kanë përzi. Së po një gohet mo. Yes. Gaz Rama, se kam hyrë të Rama, së po galoj do të altinit është, e kupton? Hajde. Po ti shë Edi Rama, ku do jetoje? Shqipëri. Shqipëri? Po. Jo në Kosovë? Jo. Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, sa dashnore do kishe? A, dashnore kam qef. Ke shive? Po, dhe në dhe shive. Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, a do i kishe qef lulet? Lulet i kom qef, po jo lulet me therë. Urdhëro lulet? Po të me lulet? Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, do më thonë unë, sa pompa do në bëje këtu sonte? Pompa? Po. Skleka të thonë, skleka. Urdhë? A jo të thonë përshdo? Sklika, sklika. E bëj sklikin. Së në bëj asë një. Nuk e bun asë një? Jo, asë një. Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, a do dilje në plazh nudo? Po. Po? Po. Po. Ja vlen. Ja vlen. Po, asë i gjata e, prej, e. Po. Demokracia e bën gjitha. Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, qëfar do i thoje Gaz Ramës? Të këndoj Tallava, apo të këndoj këngë të pasra shqiptare? Këngë të pasra shqiptare. A dhe pse këndoj Tallava? E në marë kore. Të po kënaj... Bile, bile, është i sinqert. Bile, është i sinqert. Kjo është i sinqert që thotë në marë pare, va. Në marë pare. Tallavaja po nëzjerë pare, kënaj sa dursh... Po, pra. Kënaj sa dursh ato këngë të shqiptare, po... A ti, më faqë të pëndëry. Edhe unë jam me hatë kërë kënaj me gazë, nëse partin zërë kë. Gaz Rama, po ti shë Edi Rama, do ndryshojë mbi emrin tënd apo të Ramës? Jo, asë të emrin asë të ti. Asë të emrin asë të ti? Jo. Gaz Rama, më mirë Edi Rama apo Gaz Rama? Më mirë Edi Rama. Më mirë Edi Rama? Pa, s'ka dhe vojnë me kërëtë më vajnë. Atëherë unë kam dëshirë të kalej pak në altin nga Edi Rama dhe të lutëm Gazmend Rama du një rapsodi të ashi me Makall Venin. Oh. Po apo jo? Po. Qiftelin, të lutëm! Ajde Gazmend Kalej herë vla, a mune që në buar? Edhe pësë si këmëro ka herë dhe e provoj. Po e mënë t'i ka bishti. Pre familje së kur unë dova Në në bobi lashë në shpi Te shpetojnë nga kjo Serbi Dashti një senone Një dy fjallë Nona mi pa të thone bre Ty kur tret Zoni atë dhe Të u birë në Kosovë Sa ma shpe Muzika
shumë nona më ka thirë. Duka gjene me më këthyjo birë. Me shku te bo, ca ne dërenit, me jamar hakun sërbis. Moj Kosov, Kosovi lirë jone. Moj folisha jone dardone. Jem shqiptar, tangri si mozonin, vlo zahirin edhe vlo luanin. Jem shqiptar, tangri si mozonin, bac e kima dhe mi jashoj. Dhe vërsej, luhëm. Të knofë zemra, të knofë zemra, thona na. Falimderes. Edhe të knofë goja. Falimderes shumë. Falimderes shumë që ishit pjesë e showt Folship. Falenderoj ty Lule. Dhe miru ta kofshim, do vini prap, besoj, apo jo? Po, dhe ne faleminderit ty, më s'kishe qenë emisioni, s'kisha njoft, edhe ky rast... Hajde, në gjujt Lula, qusha puna? Jo, mjerë mi që njoft dhe një djallë kash profesional, edhe në këtë pun, edhe aktor, edhe se kam di, ba, jo, me të vërtet, me të vërtet. Faleminderit shumë. Si këtë në Zvicje, tash na nuk jemi, si kur në Shqipnia, po në Kosovë, me u pa e me njoft, ja, ta të arriturit, po mendoj. Faleminderit shumë. Edhe jam krenare, unë që jam shqiptare. Faleminderit shumë, edhe unë jam krenar për ju që jeni kaq të talentumë dhe këndoni kaq bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.